Teknologjia është bërë pjesë e pandashme jetës sonë, një domosdoshmëri për të qenë në hap me kohën. Shfrytëzimi i teknologjisë është izoluar në masë të madhe në përdorimin e rrjeteve sociale dhe lojrave të ndryshme përmes telefonave të mençur. 72% e shfrytëzuesve të internetit janë aktiv në rrjetet sociale, e ky numër është vazhdimisht në rritje. Çdo 20 sekonda, 1 milion postime shpërndahen në Facebook. Çdo muaj, 6 miliard orë video shikohen në YouTube. 5 milion tweets dërgohen çdo ditë. Në këto statistika, 1% e lartë janë fëmijë dhe adoleshent, të cilët sipas revistës Forbes, mesatarisht shpenzojnë 9 orë në ditë në rrjetet sociale. Shkolla digjitale është një nga shembujt më të mirë se si fëmijët e shfrytëzojnë potencialin e tyre, ku përmes teknologjisë eksplorojnë në botën e programimit duke bërë gjëra të mëdha. Darse një ambient mjaft i këndshëm dhe kreativ për krejt fëmijët që dojnë me shfrytëzu teknologjinë pozitivisht. A më tregon pak se qysh ka fillu krejt kjo iniciativë? Iniciativa për me pas një shkollë digitale në Kosovë ka fillu me idenë që fëmijët nuk e kanë pas shansën për para me mësu ma shumë për teknologji, edhe ka fillu me vetë idenë që tash në botë ka krizë të madhe për programera. Nëse shikon çdo shtet në botë është në kërkim programerave dhe domethënë ka kërkesa shumë më e madhe se çka mundet me u ofru. Edhe kena thonë që e vetë një mënyrë për mujtë me mbëllu diçka të tillë është me fillu me imësu fëmijët prej moshës sa më të hershme, që ata me fillu me pas një karierë të bëjshme, një sikur se me thonë edhe si sportet ose çka do tjetër, që o mirë me fillu ma herë, njëjtë edhe teknologjia. Tjetëri qëllim është që fëmijët sot janë shumë të ekspozuar në teknologji. Edhe mënyra se si janë të e përdorë ata teknologjinë nuk do me thonë që janë të mësu diçka për sajna. Thonë është qëllimi që atë kohën e teknologjisë mi auza avancu me diçka produktive. Të e marë parasysh që najna të mësu fëmijët me programu, të e të mësu artin e krijimit atyne, ata kanë mundësin tash vesh me fillu me treguat kreativitetin e tyne, me u fillu me u shprej, me fillu me kriju lojnë atyne, me fillu me kriju programe, aplikacione, web faqe, më varët se sa gjatë mësojnë me shkollën digitale. Në shkollën digjitale, fëmijë nga mosha 7 deri në moshën 18 vjeçare kalojnë nëpër faza të ndryshme të programimit. Vitin e parë, ata që ka mësojnë, mësojnë logikën e programimit, ku në fund mësojnë me kryu lojna për kompjuter. Vitin e dytë, ata mësojnë me kryu aplikacione mobile, për telefon Android për shembull, edhe vitin e tretë, ata mësojnë me kryu web faqe ma profesionale. Do më thonë një fëmi që ka arrit 3 vjetë me qenë me shkollën digitale, ai mund dhe me thonë që i ka marrë atë bazën kryesore, është në gjanje me bo lojna, në gjanje me bo aplikacione mobile, në gjanje me bo web faqe. Rezultatet janë të dukshme, edhe pas një periudhe të shkurt kohore. Këta fëmijë vetë si janë aktivizuar si ndërmarrës të rinj në për kompani të ndryshme në vend. Kanë qenë për kompani të ndryshme, si për shembull kanë qenë në Giraf, kanë qenë në Kutia, kanë qenë në Zombie Soup, edhe ata kanë kallëzu sukses të hatashëm, ka qenë dëmë diçka më shumë se që kam prit ato kompani që munden me performu për një fmi, do më thonë moshës 13-14 vjeqare, edhe jonë mahnit se sa qarë progresi kam pas, edhe sa shpejt jonë zhvillu ata në punë. Këna po fëmi që jënë shku vetë jënë interesu dhe për shambull ka shku me një dyqan ose me një lokal ose diçka të ndryshme dhe i ka thonë okej, okay, unë e përdu me të aboti web faqin apo më le me bo. Edhe këna po fëmi që kanë marë
punë private për me mujtë me bo. Tash ata janë kompenzu në forma ndryshme, dikush ja ka pagu për shambull kursin për një vjetë, nësë ja ka bo një aplikacion mobil për biznesin e tyne, ose dhe diçka projekte për ma madhore është projekte në fundit që e kena publiku Trashëgimia Kulturore Prishtinës, ku për mesajna edhe kena fitu qmim në Albanian ICT Awards, ku 3.000 shkollës digitale, trenzansa, e kanë ndërtu një aplikacion për komplet trashëgimin kulturore të Prishtinës, edhe fondet që janë dediku për atë aplikacion, basi jo punu në formë vullnetare për i fëmijëve, ato fonde janë përdor për fshatin SOS, ku ata fëmijët, më thonë, bënjak, kanë pas mundësin mbi një vjetë me mësu në shkollën digitale pa pagesë. Jëmë të prit tash shumë, për para së këmë guzu me thonë qëta, po tash me plët vetë besim e thamë që në tardë me mprisht në fëmijëve mundë me prit shumë, që kanë me qenë ndryshim. Elbioni sot është instruktor jam edhe kam më tregu që ishme programu diçka shumë të thjesht, lutem. Çka po programojmë? Atëherë ne po programojmë një aplikacion shumë të thjeshtë për platformën Android, e cila ka me kon, më thon shumë i thjesht, një buton edhe një fotografi ose një tekst, më shumë s'kemi me bë. Mos më mundu as juve. Atëherë po marrëm mikrofonin, edhe juve ju instruktori ka me vazhdu. Atëherë spari, aty kjo është platforma App Inventor, e cila do të thon është me bloka, mirë po e cila është shumë efektive edhe shumë lidhet me shumë aplikacione të krijuara me App Inventor janë shumë suksesshme. Fillimisht i kemi aksesorët apo paletën për user interface, pastaj kemi edhe layout, media ose diçka tjetër. Fillimisht kemi me bërë një si funksionon një buton, atëherë mundesh me marrë atë butonin edhe me drag and drop këto në screen. Atëherë pas një periudhe që bënëm një pjesë të kodit që është shumë i thjeshtë, nështë 5 minuta që koduam. Shumë i thjeshtë. Nështë po, atëherë erdhë koha dhe me testu, e me pas që kemi bëhë gjatë kësaj kohë. Ti morëm provova ma i rëtë me programu edhe s'ke heq e lejtë? Nuk është, fillimi. Qka pohan një që një boka s'të meqëm? Sene normale, njerëzve. Po bëj pak hajgare, po për një me s'ke heq e lejtë. Apo më dregom pak, a ka qenë e fështirë për ty? Fillimi e konë shumë i fështirë. Vërtet, jem konë të e leonë, po kërë mësu logika, ma ndaj gjithë shka konë shumë e lejtë, është që në matematikë kërë mësën. Logikën e matematikës më ndë gjithë shka duket. Unë këto i pasha dhe disa trofej, apo më tregam pak për sukseset? Këto trofej nuk jam vetë trofej se kena fitu në programim, dhe të që cilat i kena pilot, po jenë edhe trofej cilat kena fitu edhe në aktivitet e tjera. Bjarë njënat mirë edhe në futbol, ose shasë të datë aktivitet e tjera edhe në gaming. Në cilin niveli aktualisht e? Aktualisht jam në back-end. Okej. Okay. Që do të thëtë? Që do të thëtë pjesa që nuk shihet në një website. Dhe të front-end e pjesa që na e shojmë edhe përdorim, back-end është në një loj pjesa e mesme, e një... Gogja profesionale, po? Me fillu me programim edhe me vazhdu është sandi maj mirë që mundet me ndodhë dikujna, që është pak luftim e vetën fillimi i mësimit me programim. Dhe të diresa kuptohet ajo pjesa e logikës, ma ndaj është shka lërë. Programimi cilësohet si një nga profesionet më të rëndësishme në kohën që ne jetojmë. Në një të ardhme mes numrash e kodesh, këta fëmijë mund ta bëjnë ndryshimin.